Ai është një kryetar bashkie performant. E ka bërë të nderoj, të e ka nderuar Partinë Socialiste për të qenë mbarues, punë mbarues, se punë mbarues. Dhe punë mbarues, punë mbarues, ja. Edhe punë mbarues në po themi në punët komunale të bashkisë, por edhe punë mbarues elektoralisht, pra motor elektoral. Kto i ka, tani nëse nuk e njohim këto veti, i pari që a një për shkama dhe përndaj e mba. Po e kundështon të qënit i afet të pak të që mund tjene dhe punë barruat? Një për të themonë, sërë ti nuk e kundështon. Ti më shove, vedëm të komunikimi ti e i afet, dhe ti është i afet. Jo, pa tjeder, dy gjëmë, falë. Unë nuk e di, ndosht a i nuk arin do tjetë i ëmbën, por të thua që i afet... Ndaj kundështarve politik, a i ka përdor një gjuhë që realisht... Më tash për Serama. Nuk bëhet mend. Nuk bëhet mend. Më tash për Serama, më direkt Serama s'besoj. Serama ka dhe elokuencë qikë më... Ja, ti mund të ashtë të që nuk ka elokuencë në temi se Serama ka një... Serama është e gazetarë edhe publicist. Jo, e afët më duke... Rioni nuk është publicist, është... Nuk më... Jo, e ty ta. Nda Ilir Metës për shumë ka përdojrë herë pas herë një gjuhë që... Jo, që nga kohem jaftë velia, ka që shumë i ashpër me ata që i kishtë të targetuar si kundështarë. I ashpër po, po i afët, tjo, se afët... Mirë më të zhejtë një të gjotë, në qofë se... Unë jam, më bedem sklavi fjarë. Edhe në gjyrën... Edhe dashnori verë. Ti pse prejës, themu në të atë, përme? Nuk... Do të arëndojmë dozën e polemikës, e rëndojmë. Për të kalibruar dhe këtë pikë fjallëm, pa tjetër. Jo, nuk është punë kalibrimi. Sepse, nese, po e lë, po e bëj pas. E dyta, që se janë dakord me ty, është kjo që në dërmjet Ramës dhe Rionit ka një konflikt dialektik të pashmangshëm. Që quhet që është më i madh se sa më i madh se Partia Socialiste, sepse në radhë parë jemi qenie njerëzore, në radhë dytë jemi qenie njerëzore biologjike sociale, pastaj jemi socialist, demokrat, apartiak, çfarë dështi. Pra, domethënë në kontradikta e të kundërtave, lufta e të kundërtave është një parim ka po pse mendon që janë kundër? Që nga Hegeli dhe Kanti, jo. Pse mendon që janë kundër? Është lindë, por është djali me babain. Ah, okay, çdo rast. Por edhe djali jot tani, se ne jemi prindër, edhe djali jot thot, jo, unë jam vetja ime, unë jam ndryshe nga ty, dhe në qëse ti më zë rrugën, jam kundër te. Kemë pasu i debat vogël tje me djalin ti. E me pasu të fresë. Të gjashë. Po, por e kjo që e mi, se sa më shumë kesh debat me djalin, aqë më shumë djali zhvillohet dhe aqë më tepër ti shkollë në vëndin tonë. Se do të përqekë i body language që jemi të një, po që unë dohet i flisja, e kapa vetën duke i folur kështu. Pra, djali ishte rritë. Kjo gjë është e pashmangshme. Rama tani, siko, ka disa paradigma me djem. Përshom, është ajo paradigma me djallit plankprishës. Pra gjithmon ka një djall plankprishës, që të nëton të mëhoj babajnë në mënyrë virulente, pas taj pëndohë dhe rikthejet ka i. Dhe thot që jo, në vëndë dhe i babaj i e vëndin që ka në në familjen e vetë, pra në këtë rast në familjen socialiste. Vetëm kujtese, se në dëshatoj, nuk po flasim për Lulën, so. Po flasim për familjen socialiste. Në këtë rast, ka një loj, shiko, Rama ka patur një loj paternalizmi ndaj Eroveris, që ka mjafti, pra, se tush, i ka thithur në, ata tentua njëherë, si të bëjnë gënë 99 në kokë të tyre, dhe morën 0.99% të elektorat. Kur u asimiluan dhe u observuan partitë socialiste, atë e doli, pra, se tush, ka disa zigzagën në mërëdhërë, nuk është se... Qështja është që në partnerët ndërkomtarët Parti Socialiste, dhe aty kemi një problem, po themi, baba e birë, Soros si baba dhe Aleksi birë, pra i cili Shqipërinë ka shumë gjanë, dhe ndoshta a i prirët këtë një optikë ndryshe nga Gjorgje. Dhe këtu dhe një mendoj unë që në qose, kjo është sigur është një teori konspirative, në qose Aleksi do të preferon të Erioni ndaj Ramës, atë Erioni në këtë konflikt dialektik do kishtë avantaj, sepse përputhet me konfliktin dialektik që Aleksi të kishtë me Gjorgjin, me babajnë e vetë. Në qose këta da kurtsohen dhe kryohet një, se të honë që rivalitetim i dystyre, prish pashpangshërisht atë që ka e sot gëzimi i Partisë Socialiste, pra unitetit tyre, atëre dilet nga kjo ekuacion, nga kjo kurbë përplasje dhe kalohet në një
një situatë dakordësie brenda ndryshimeve dhe brenda personaliteteve të ndryshme. Vetëm një gjë, po patjetër, vetëm një gjë harrojmë në këtë, unë mendoj që harrojmë ose bëjmë le të themi zoti Rama, duke qenë një pragmatist i lindur në politikë, sigurisht që për një periudhë shumë gjatë kohë kur e akuzonin për Sorosian, le të themi nuk reagonte. As nuk e pohonte, as nuk e mohonte. Dhe kam përshtypjen që me tek rasti i Sasanit ishte hera e parë kur ai reagoi dhe la të kuptonte që shiko, po Sorosi është një miku imi, është një person që më ka mbështetur, por unë tashmë jam përtej ti. Dhe kjo, nëse në atë konfliktin dialektik që thua ti, kjo jep avantazh Ramës praktikisht. Po këtu pyetja ime është, a ka deklarimi jot se ka thënë atë ditë Ramë këtë? Kush të ka? Që unë, domethënë kanë të kaluar gjë sos. Jo, po ai tha, po tani tha që jam ta që po i hap rrugën e dhëndrit Trumpit, po tani tha më gjaja me Trumpin apo kundër Trumpit. Pra le të themi, ai lart kuptoi gjë që parakoshme analiza dhe për është parakoshme patjetër, siç mund të jetë të gjithë teorikus kreativ, gjithë biseda që ne bëjmë. Një lider i mençur një vendi të vogël duhet ta ketë një dorë në baklava dhe tjetër në revani. Pra shikon që nuk e ka vetëm të baklavaja, këtë po thojë atë. Jo, po baklavaja ishte e para. Po baklavaja ishte e para, po jo. Sigur kishte dorë në baklavaja. Ja futi me kryst revanis në shap. Po jo e vetmja. Po jo e vetmja. Skënder. Kjo është pjekuri, dakord? Që mos ta fusim Sorosin me dhunë në këtë binom, që është politik dhe jo mbi bazë gjaku, ju kujtoj që George dhe Alex Soros janë realisht babë birë. Rama dhe Velia janë, mund të flasim për një paternalizëm politik, po jo për te. Unë mendoj që Zhej ka kapur një aspekt mjaftë rëndësishëm, kur komenton marrëdhënien e tyre, por doja thjesht i thoja dhe t'i kujtoja që unë thjesht lexova atë ditë, dhe mendoj që ajo ditë krijoi një situatë ku spari Rama ka kuptuar se nëse goditet Bashkia Tiranë dhe kryetari Bashkisë Tiranë goditet shumë çka nga projekti i tij politik. Mos harrojmë që Tirana e sotme ka një vulë të pashlyshme të Edi Ramës edhe pa qenë kryetar bashkie. Falë, vazhdon ta ketë. Dhe vazhdon për këtë po them. Vazhdon ta ketë. Nëpërmjet jo do të shkuar, po në tash. Tani po them, tani. Projekte të madhore, ka përcen tre gërma, tre iniciale, KKT dhe i kemi thënë të gjitha. Pra e dim ç'po themi. Pra unë mendoj që dalja e Ramës sot në krah sot. Po sot. Okay. Në krah të Velis, po sot është faktikisht shumë si kohë zhvillimore, përbën një shqetësim që Rama ka në lidhje me përballjen e majorancës si e tërë dhe jo vetëm bashkia në këtë rast. Dhe unë këtu e shoh mesazhin me drejtsinë dhe me spagun. Pra, në qoftë se ai ka zbrit në fush me terma aq të forta që ne e dim nuk i kishte artikuluar në adresë të Veliajt prej shumë kohësh. Pra, siç u tha me drejt këtu, Rama këtë ambiguitetin mes vardhësve të tij e ka stil loje, e ka stil pune, sepse i mban të gjithë të karikuar, i mban të gjithë të relativizuar. Pamja me materiale që pikërisht kjo i mban të karikuar. I mban të gjithë karikuar. Nuk ka lista preferenciale sepse do që të jenë të gjithë të japin maksimumin. Ta kenë të gjithë sigurt, po një herësh edhe në pikpyetje postin që kanë. Ky rast duket se del nga kjo. Dhe ky është një lexim më shumë politik se sa po them njerëzor etj etj, po është një dalje e Ramës për të përkrahur një projekt politik që ka filluar me të dikur si kryetar bashkie, por që vazhdon me të edhe si kryeministër i Shqipërisë. Dhe ku Velia është pjesë kryesore e gjithë gjës. Apo jo?